Përshëndetje gjithve nga Ondrin e Jupi, kjo është direkti më i ri këtu në ATV, shojmë se çka ndaloi këtë ditë. Pas 8 orësh takim në Bruxelles, përfundon pa marrëveshje, pra takimi Kurti, Vučić me ndërmjetësimin e Borrell dhe Lajçak, ndërkohë reagon kryeministri Kurti, thotë se Borrell hoqi dorë nga propozimi i BE-s për normalizim të marrëdhënieve në mars 2023, si afat kohor. Ndërkohë, opozita i reagon Kurtit, thot se në vend se ta dëgjonte Amerikën, Kurti po negocion me Vučićin në Bruxelles, ndërsa përmbytjet në Kosovë, stabilizohet situata, ndërsa fillon edhe llogaritja e dëmeve në për komunat ku pati vërshime më të mëdha. Fokusi fillestar pashmangshëm në Bruxelles, atje ku për herë të parë që nga gushti u takuan kokë më kokë Kurti dhe Vučić. 8 orë zgjati, 8 orë pak takimi i tyre, ndërsa si që bëri të ditur kryeministri pas daljes nga zyrat e BE-s, ishin 3 takime bilaterale dhe 3 takime trilaterale, ndërsa nuk u arrit ndonjë marrëveshje sa i përket çështjes për çka u ftuan atje targat. Shohim fillimisht momentet me zë dhe figurë nga brenda, nga ato që u publikuan për publikun, e pastaj edhe raportin e përgatitur nga kolegu Fatlum Jashari që tregon në detaje se gjithçka që karakterizoi ata atje. Ishi pra këto pamjet pa ndërhymje nga gjitha ajo që u publikua nga takimi, pra më shumë se 8 orësh në Bruxelles, kokë më kokë ndërmjet kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić. Ndërsa tani, shojmë bashkë raportin e përgatitur nga kolegu Fatlum Jashari, që sjell detaje më të holësishme rreth asaj se çka u tha edhe pas takimit, ku pra theksi tek deklarata e kryeministrit Kurti që tha se Borrell u tërhoq nga marsi 2023, si një afat kohor sa i përket marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve. Dëgjojmë bashk më sakt. Pa marrëveshje kanë përfunduar takimet urgjente ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me lehtësimin e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell.
Pas diskutimeve dypalshe e trepalshe, për gati 8 orë, Borrell tha se Kosova nuk është pajtuar me propozimin për dalje nga kriza. I think that Mendoj se ka një përgjigje të rëndësishme për dështimin e bisedimeve sot dhe eskalimin dhe dhunën që mund të ndodhë në ditët në vijim në teren. Për hir të transparencës më duhet të njoftojnë se ne bëjmë një propozim që ka mundur të shmangte këtë situatë rrezikshme, të cilën presidenti Vučić e pranoi sot, por për fat të keq kryeministri Kurti nuk e pranoi. Për të shmangur eskalimin do të bëj një lutje, do të doja të ishte marrëveshje, por me qënë se nuk është marrëveshje, më lejoni të bëj kërkesë ndaj të dy palëve. E para pres nga Kosova që menjëherë të suspendoj fazat e mëtejme të lidhura me regjistrimin e mjeteve në veri të Kosovës dhe Serbia të suspendoj lëshimin e targave të reja, denominimet e qyteteve të Kosovës përfshirë targat KM. Ky ishte propozimi që për pak nuk e arritëm, por me qënë se nuk u arrit për arsye të ndryshme, u bëj thirrje të dy palëve të zbatojnë këtë kërkesë. Kjo do të lejonte kohë dhe hapësirë për palët për gjetje e një zgjidhje të qëndrueshme në kuadër të normalizimit të marrëdhënieve. A i tha se u a ka bërë të qartë liderëve të të dyja vendeve se nuk mund të vazhdojnë me menaxhim krizash e afatesh, por duhet të fokusohen në arritjen e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve. Mungesa e marrëveshjeve sot gjithashtu do të thotë se ne duhet të shkruajmë konkluzionet tona se si po realizohet procesi dialogut. Do të informojmë vendet anëtare lidhur me sjelljet e palëve dhe mungesën e respektit ndaj obligimeve ndërkombëtare. Më duhet ta them se kjo shkon vetëm as për Kosovën, e di që kjo përçon një sinjal politik shumë negativ. Por kryeministri Kurti tha se BE-ja hoqi dorë nga propozimi i saj për zgjidhjen e krizës, duke mos e shoqëruar me afatin për arritjen e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve sipas planit francezo-gjerman. Për neve kjo nuk është e pranueshme nëse nuk shoqërohet edhe me atë për çfarë jemi ftuar, pra dakordimin që me urgjencë të angazhohemi për marrëveshje finale për normalizim të plotë të marrëdhënieve, e në propozimin që na kanë sjellë neve për deklaratën e përbashkët zotrit Borrell dhe Lajçak, madje ka qenë edhe afati i marsit të vitit 2023. Pra që ne po vim këtu në Bruxelles për të marrë vesh drejt një ecje të re për marrëveshje që arrihet para marsit të vitit 2023. Me keqardhje mund të them që ndërmjetësit, në këtë rast përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian, zoti Josep Borrell, praktikisht hoqi dorë nga ky afati marsit të vitit 2023. Presidenti i Serbisë në një adresim pas takimit tha se për arsye të paqarta nuk është arritur asnjë marrëveshje dhe paralajmëroi periudhë jo të lehtë në vijim. Ndërkaq nga 22 nëntori, Kosova do të nisë gjobitjen e pronarëve të automjeteve me targa ilegale serbe. Ishin këto pra detajet në korale të gjithasaj që përfundoj, përmbylli takimin e gjatë në Bruxelles, ndërsa për edhe më shumë se si do të vepro tutje, do të kemi në studio pas pak tëftuar shefin e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje, Mimoz Kusari Lila. Por deri atë shkojmë edhe me reagimet që pati në Prishtinë këtu nga opozita, derisa bashkëpartiakët e Kurtit gjatë ditës patën një fushat online në përkraje të kryeministrit me kryeministrin dhe hashtag RKS. Opozita ishte kritike ndaj asaj se çka po ndodh në Bruxelles. Antari kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës Betim Gjoshi shkroi se sot Albin Kurti po negocion me Aleksandr Vučićin një çështje të brendshme dhe një vendim të qeverisë sovrane të Republikës së Kosovës. Albin Kurti ka refuzuar kërkesën dhe këshillën miqësore të SBA-ve, por ai ka pranuar të nështrohet diktatit dhe politikave destruktive armiqësore të Serbisë. Ndërkohë, nga LDK ka reaguar Abdullah Hoti, deputeti LDK-s ka shkruar se në vend që të dëgjohen këshillat e amerikanëve lidhur me vendimin për dargat, negociohet me Serbinë në Bruxelles. Në vend që t'ju lihet kjo punë në dorë amerikanëve dhe të ndiqen këshillat e tyre për të përmbyllur dialogun, krijon tensione në teren pavarësisht se Kosova është në të drejtën e saj për të zbatuar ligjshmërinë. Tash duhet të negociohet në Bruxelles për të zgjidhur problemet e jo për të përmbyllur marrëveshjen. Kjo çasje nuk shpije askund, ka shkruar ndër të tjera Hoti në reagimin e tij, ndërsa
nga do të thotë nga të ndërkombëtarët ka pasur një reagim nga ambasadori britanik në Kosovë Abbott që ka thënë shkurt se pas promosarritjes së marrëveshjes në Bruxelles ai e ka quajtur këtë moment si zgënjyes, situata aktuale paraqet rrezik për sigurinë dhe jetesën e njerëzve të thjeshtë në Kosovë dhe shpërqendron misionin e qeverisë për përmirësimin e jetës së tyre. Të gjitha palët duhet të shmangin veprimet që mund të çojnë në një përshkallëzim të tensionit ose të shkaktojnë kërcënime për sigurinë. Është e nevojshme menjëherë të bëhet përparim për të arritur një marrëveshje për normalizim që t'i bënte të panevojshme mos marrëveshjet rreth çështjeve të tilla si targat, ka shkruar Abbott në Facebook në reagimin e tij lidhur me situatën. Ndërsa gjatë ditës ka pasur një reagim edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, publikuar nga Radio Evropa e Lirë, edhe SBA paraprakisht bën thirrje që palët të arrijnë një marrëveshje për targat. Pra të gjitha palët duhet të ndërmarrin hapa për të ulur tensionet dhe për të siguruar paqe dhe stabilitet. Veprimet dhe retorika që rrisin mundësinë e dhunës vënë në rrezik të panevojshëm jetën e personave të pafajshëm dhe të forcave paqëruese ndërkombëtare në teren. Është bërë i ditur ky reagim nga Radio Evropa e Lirë, thënë nga një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit. E mbesim edhe më pak tek situata, gjithsesi efektet e situatës së krijuar, pra pas dorëheqjes kryetarëve të komunave veriore të Kosovës, atje do duhet të zhvillohen zgjedhje dhe për këtë ka pasur një vendim nga KQZ-ja që ka shtyra fatin për certifikim të partive në veri të Kosovës. Këtë ka bërë të ditur zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi. Pra Komisioni Qendrori Zgjedhjeve ka vendosur që të shtyra fatin për aplikim për certifikim të subjekteve politike dhe kandidatëve për zgjedhje në 4 komunat veriore të Kosovës nga 21 nëntori deri më 25 nëntor. Zgjedhjet pra do të mbahen në Mitrovicën e Veriut, Zubin Potok, Lefusavic dhe Zveçan më 18 dhjetor. Ndërkohë, deri më tani, kandidatet e tyre për garë në këto komuna i kam paraqitur Partia Demokratike e Kosovës dhe Iniciativa Qytetare Mitrovica, ndërsa të tjerat janë ende në proces. Me ligjet e vendit betohem. Veç targave, Kosova u përballë gjatë ditëve që kaluan dhe tani edhe me vërshime për shkak të rreshjeve të mëdha në fundjavë, pra si pasoj e përmbytjeve shumë komuna, gjithsesi shumë ekonomi familjare, biznese dhe jo vetëm psuan dëme të mëdha. Ndër komunat më të prekura janë Klina, Gjakova, Peja, Istogu, Mitrovica dhe Vushtria, ndërsa ndër të tjera, kompania rajonale Ujësjellës si Prishtina ka njoftuar se me qëllim të ruajtjes kualitetit të ujit është detyruar të ndërpres furnizimin me ujë të pishëm në fushë Kosovë, në disa lagje, pra në Prishtinë, në Drenas, në Obiliq dhe jo vetëm deri në stabilizim të situatës, ndërsa po shohim edhe pamje të përmbledhura nga komuna të ndryshme nëpër Kosovë ku pra rreshjet me intensitet më të shtuar se zakonshëm bën që dhe lumej të ndryshëm të dalin edhe nga shtrati i tyre, ndërsa për detaje më të holësishme në një pjesë ku po ashtu kishte telashe gjatë këtyre ditve në Mitrovice, kemi atje kolegun Driton Sadiku me drejtorin e emergjencave në këtë pjesë. Driton, përshëndetje nga studio direkt e studio ATV-s. Podrin, përshëndetje edhe për ty edhe gjithë shikues të ATV-s. Atëherë, cilat janë zhvillimet e fundit atje, po shohim, jemi çadër, shiu ende në intensitet bukur të lartë.
Po, në fakt, qysh e prezentove edhe ti, tashmë këto vërshime që kanë reshqet e shumë të atështiot në fakt që ka dy dit prej se kanë filluar dhe sot në këtu në Mitrovicë kemi qëndruar gjatë gjëditet dhe po thuaj se gjatë tër ditës ka ra ka rënshime me intensitet kogja të lartë. Realisht, Mitrovica e cila për gjatë qytetit, pra kalojnë edhe rjedha e 4 lumejve në fakt, e ka vështërsuar edhe më tej, pra jetesën në këtë qytet përshka këtë vërshimeve që disa pjesë tashmë edhe brenda qytetit janë vërshuar. Por për të folur edhe për të më treguar më shumë se si është gjendja realisht në Mitrovica e përket vërshimeve, do të na tregoj më shumë drejtori emergjenca këtu në komunën e Mitrovicës së Jugut, zotri Bahtin Magjuni. Zotri Magjuni, fillimisht faleminderit për kohën. Po e shohim që gjatë tërë ditës po thuajse nuk është ndalë shiu, por a na tregon se si është gjendja në Mitrovicë sa i përket vërshimeve? Pikëse parë faleminderit për kohën që keni ndarë në këtë kohë të vështirë me shi për me informu qytetarët e Mitrovicës për gjendjen reale se si është në Mitrovicë. Gjendja për momentin thuaj se është nën kontroll dhe menaxhueshme nga komuna, po tash për shkak se ka rreshtje të shiut, jemi në gjendje gatishmërie me operatorët të cilët intervenojnë spoku ta minimizojnë pasojat në për ekonomi familare, në për infrastrukturë rrugore dhe janë nën kontroll dhe lumenj të cilët 4 lumenj atakojnë Mitrovicën. Pikrisht lumi lushta thuhet se është pak si më i rrezikshmi në Mitrovicë për shkak të huvit që e merr dhe mundet me pas pasoja banorët për rreth lumit lushta. Për momentin është e menaxhueshme, jemi në teren, edhe në këto momente jemi në teren operatorët, presim informacione ose ankesa nga qytetarët në tarmen. Dere me tani, pro ka dy ditë që kanë fillu këto reshe dhe këto vërshime, po ide, dere me tani, a është dëdashur që të evakuohet ndo një familje nga shtëpit e tyre për shkak e përmende që vetë se ka dalë plishtatit lumi lushta, ka shumë shtëpi që realisht janë në afërsi të këti lumi dhe a është dëdashur që ndo një familje të evakuohet prej aty? Nga mbrëmja e ditës së shtunë që ka filluar rreshtet e shiut, dje thuaj se në mëngjes kemi marrë informacionet për rritjen e nivelit e lumit lushta, për deri me tani nuk kemi të evakuar familje, mirë po kemi familjarë që janë prekur nga përmbytje, nga vërshimet që është rrit niveli i lumit lushta dhe ju ka hi ekonomisë familjare në përpëdrume, po ashtu një dy familjeve që ju ka hi mbrandi në shtëpive dhe ka dome në rëndi shtëpijake. Si qëndron komuna sa e përket mjeteve, pra ashtë në gjendje që ta menaxhoj, po flasmi gjithmonë nëse shiu mbas se mund vazhdoj edhe ditëve në vazhdim? Deri në këto momente, komuna sa e përket makinerive jemi mirë për shkak se kemi operator ekonomik, tre operator ekonomik janë të kontraktuar nga komuna për me ju dalë ndim qytetarve, për me hopë kanale për degzimin e për elumenjve ose prockave që spoku, mos t'ju hinë në përëburën në përpëdrume. Deri në këto momente jemi mjaftushëm të kombinu me operator, momentin që e shohëm se nuk kem kapacitete të mjaftushme të makineris, qofte edhe të personelit, na kërkojmë ndim nga komunat fëshinje, edhe pse komunat fëshin janë të prekur nga përmbytet, mi po a gjithashtu mund të kërkojmë ndim nga niveli qendror e me pastaj vazhdojmë tutje. Dhe në këto momente, kapacitetet mekanike që i posedojmë operator janë të mjaftushme. E përmendit që në rast nevoje kërkon ndime dhe prej komunave tjera, po deri tash e dim që këto vërshime kanë pra janë në gjithë Kosovë. Na ka kërku ndim do një komun prej jush, deri me tani? Deri me tani nuk kemi kërkesa as nga niveli lokal, as nga niveli qendror, që t'i dalim do një komunë ndim, për shkak se na përshumë se cila komuni ka vështërsit e veta që përbolet me përmbytje, me vërshime nga shiu atmosferik, kështu që presum, për dhosh zotiv që mos t'kejnë nevoj t'i dalim ndim për arsye se na për komunën tim, për qytetarët ton, jemi në gjendje gatishmërie, çdo moment pritet që të intervenojmë t'i dalim ndim qytetarëve të komunës Mitrovicës. Deri me tani ka pasur edhe ankesa prej qytetarëve për furnizim me ujë të pishëm. Mbas se është turbullu uji prej vërshimeve të shumta, por sa keni kontakt edhe me kompaninë ujë sjellësit, a ka ndonjë plan të dytë se si do mund të furnizohen qytetarët? Deri me tani kemi kontakt edhe komunikim të mirëfillt me
ujësjelësin regional të që është në Mitrovic. Është mirë që ujësjelësi regional Mitrovic për i njëftën për mes rjetëve sociali qëtëtorë që s'po këtë rezervojnë ujë për shkak se ka ndërprerje që 2 dit, 3 dit ka ndërprerje të mjaftushme të ujt, ku pas kohë e pelëshojnë ujt, mi për nuk është mjaftushëm edhe nuk është të pishëm. Sa i përket planit se ka ujësielësi, thëmë drejtë nuk jam i informum, por ujësielësi është njëftu që të tartë zdo herë, zdo moment që s'poku të furnizohen me ujt pishëm ose të blejnë ata që kanë mundësi. Ndërëm, falem dhe rëshëm. Atëherë drejnë, derisa shiu nuk po ndalën këtu në Mitrovic sëd, si pas drejtorit të emergjencave Bahtir Magjunit, pra nuk ka nevoj edhe shumë për panikë, pasi që situata dhere me tani është në kontrol sa i përket vërshimeve në Mitrovic. Bukur, por një të fundit fare, kështu pytje nga studio, pas zhvillimeve në Bruxelles, ka pasur ndë një levizja, po sirë situata edhe pse me shumë shime, gjatë krejt qytetarët janë në për shtëpit, e tyre, por pas përfundimit të takimit nërmjet Kurtit dhe Vučićit, si ka qenë situata atje, pasi ke shëtit edhe nga jugu në veri dhe gjithandej gjatë tërë ditës. Në fakt, drejnë kjo qështja shiut në base dhe ka kufizu levizën e qytetarëve, si në jogë ashtu edhe në veri të vendit këtu në Mitrovic në fakt, por që deri me tani nuk kemi parë diçka jashtë normale. Së realisht, para se të realizojmë këtë lidhë direkte, ne ishim brenda qytetit në Mitrovic e veriut, shëtitëm rrugëve deri në Zveçan dhe nuk pati diçka për të cilën vlenë të theksohet në tonë, si që të pak të në shpritur që së ta rrjet një marveshe në Bruxelles. Të pak të më për qështin e targave, saj përket qështje së gjobave që nga nesër do të hy vendimin e fuqi, realisht nuk ka pasur dhere me tani, nuk kemi par asë një tension, apo nuk kemi par qëtëtar të grumbulluar, gjithë që kam bejtet në baset e shqietorëve në vazhdim, pasë si gjithash vece po dhjetë që nuk ka një marveshe finale. Realisht kam bejtur edhe pak orë dhere sa të filloj të zbatohet kë vendimi, mosa e dy në fakt e vendimit të fundit të qeveris për gjobitin e qëtëtarëve sërbë. Por gjenja kryesisht është të qejtu në veri. Falenderoj dritën, shumë për gjitha këto detaje. Ishte pra dritën Sadiku, kolegu ynë nga Mitrovica për vërshimet atje dhe situatën pas zhvillimeve në Bruxelles, ndërko për situatën e rreshtjeve ka pasur një reagim edhe nga Ministri i Mjedisit, Planifikimit, Hapsinor dhe Infrastrukturës, Liburn Aliu, i cili ka bërë të ditur se janë në vëzhgim të situatës nga afër për të parë gjithë zhvillimet pra në teren pas rreshjeve të mëdha të këtyre ditëve, por ndër të tjera a i ka bërë të ditur se Ministria është duke bërë hartat e rrezikshmërisë nga përmbytjet dhe hartimin e planeve të menaxhimit të rrezikut nga përmbytjet dhe thatësirat në mënyrë që në situatat e tilla të jemi shumë të përgatitur dhe të përmirësojmë kapacitetet parandaluese dhe reaguese për situata të ngjashme në të ardhmen. Gjare tjetër që mori vëmendje të ditës ishte vizita e miqve të ndryshëm Amerikan në Kosovë. Ndërta ishte edhe kongresisti Amerikan Rick Torres që pati takime me presidentën Vjosa Osmani dhe kryekuvendarin Glauk Konjufsa në takim me ta. Në detajet është përfaqura më shumë nga presidenca. Bëhet e ditur se temë diskutimi kanë qenë pra zhvillimet në Kosovë dhe situata aktuale e sigurisë. Në takim me kongresistin Torres, prezidenti Osmari vuri theksin në forcimin e partneritetit strategjik me SBA-t, si dhe në angazhimin e ti për mbështetjen e mëtejme të Kosovës. Në këtë drejtim, prezidenti Osmani i ka thënksuar kongresistit Torres se po e vazhdon trashëgimin historike të kongresistit Elliot Engel, duke qenë një zëj fuqishëm i Kosovës në kongresin Amerikan. Ndërko, pra, Torres takoj dhe kryekuvendarin Konjufsa, i cili pati dhe takimet të tjera me miq Amerikan ishin udhëhecit e organizatës
shekullore vatra që vizituan kuvendin e ku Konjufsa nënshkroi zbashku me Ilmi Berishën udhëhecin aktual të vatrës një memorandum bashkëpunimi mirë kuptimi për çka dhe patën deklarim pastaj e dëgjojmë bashkë. Sërë jemi bëzuar memorandumit e bashkëpunimit me Kuvendin të Republikës Kosovës e me shoqatet kanë së respektuar Federatës Panshqiptare Votra, e cila me të vërtet ka lënë gjurmë të pashlyeshme me kontributin e vetë për kombin shqiptar edhe për pavarësinë e Kosovës e gjithçka që ka qenë e mirë edhe nevojshme për popullin tonë. Ana gjithë mund të jeni të mirëseardhur. Dhe do tjetë një koordinim i punës tonë parlamentit të Kosovës, deputetve të cilët jenë votuar me votën e qytetarëve, dhe besoj kjo është mënyra më e mirë që vazhdoj për para mënyrë parlamentit mes Federatës Shqiptare Votra, Shqiptare Amerikanëve dhe leadershipit atje. Faleminderit, ndihem shumë në zgjedhje. Faleminderit shumë memorandumin, faleminderit shumë. E kur jemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një fakt të rëndësishëm e bëri të ditur sot edhe drejtori ekzekutiv i OTA-s Amerikane të Kosovës, Arjan Zeka. Shëbaja mbetet tregu numër një për produktet made in Kosova. Zeka tha se në këtë ka ndikuar edhe Amerika që mundëson që Kosova të eksportojnë mbi 3.000 produkte pa ju nënshtruar detyrimeve doganore. Ka ndikuar shfrytëzimin nga ana e prodhuesve të Kosovës të bashkëshortëve që janë krijuar në zinxhirin global të furnizimit, diçka që ne në UE-n amerikane e thoshim vazhdimisht prej shpërthimit të pandemisë COVID-19, pra prej marsit të vitit 2020, që çrregullimet që janë krijuar në zinxhirin global të furnizimeve ofrojnë një mundësi të jashtëzakonshme për prodhuesit kosovar që të shfrytëzojnë këto bashkëshortë. Po tash po ndalim vetëm te kjo të eksportin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vitin e kaluar, edhe si vjet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë tregu numër një për produktet made in Kosova, edhe kjo është lajmi më i mirë që ne si Kosovë duhet të vazhdojmë të promovojmë anën banë botës, edhe natyrisht është ai sistemi i një anshëm preferencial tregtar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e aplikojnë për Kosovën që mundësën eksportimin e mbi 3.000 produkteve nga Kosova në SBA pa janë nështuar detyrimeve doganore. Ndërko këthejmi pas pak me shefin e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoz Kusari Lila. Beteja për targat pra nga tereni u bart në Bruxelles në tavolin me takim kok më kok ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić, cilat ishin detajet e tjera që karakterizuan këtë takim si u morë vendimi që me ushty implementimi i gjobave për 24 orë. Si do veprohet tutje pas këti takimi që pra përfundoj pa marrëveshje, flasim për këto dhe temat e tjera aktuale pashmangshëm këtu në Direkt në ATV.
Janë edhe më tej me direktin drejt për drejt nga Prishtina. Do të flasim tani këtu me shefin e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, zonjën Mimos Kusari Lila, për Bruxelin dhe jo vetëm. Zonja Kusari Lila, faleminderit shumë për kohën që ndatë sot me ne këtu në direkt në ATV. Faleminderit për ftesën drin dhe kënaqësi të jem prapë në studio. Ishit në fakt e para qysh të premten dhe të shpres edhe para Kryeministrit Kurti me një deklarat se kjo çështja e targave do të duhet të marë epilog, madje përmendet edhe si term kohor brenda orësh, kështu, mirë po, nga i optimizëm që rodhin nga ju, sot në Bruxelles palët për orë të tëra po diskutuan, pra brenda orësh u diskutua, por përfundoj pa një dakordim në letër. Po, ka tashmë një kohë që ka pasur diskutime intenzive, natyrisht jo takime këtyre ditëve të fundit, po për epilogun e një situate e cila e vuri, si që thuhej, në një situatë delikate, sigurin me tërheqjen e policëve në veri dhe natyrisht vuri pikpyetje në zbatimin e ligjshmërisë së një vendimi i cili domosdo i erdhi edhe koha dhe afati edhe ishte shtyr, pastaj ishte përshkallëzuar në zbatim, që ta rihej. Por, gjithashtu ishte përkushtimi edhe i Kryeministrit Kurti edhe zëvendës Kryeministrit Bislimi edhe nga komunikimet me ta që natyrisht që ky vendim në zbatim mund të shtyhej, por duhet të diskutohej në kontekstin e marveshjes propozimit evropian, si që përkërkojnë të quajnë tashmë gjithë edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, po edhe ata të Gjermanisë dhe Francës. Nga franko-gjerman në evropian, kështu. Në fakt janë vetë përfaqësuesit e Gjermanisë që në disa takime kanë potencuar që ky si propozim është i mbështetur dhe ka mbështetjen e Bashkimit Evropian, ndoshta për të ruajtur edhe autenticitetin e procesit me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, por që fokusi ishte një marrëveshje me një ombrell të konkluzionit final të një procesi të tejet të gjatë, shumë të domosdoshëm për të finalizuar me normalizim të plot, në mes të dy shteteve, ishte i domosdoshëm. Dhe ajo çfarë pam sot, është që është si, ose është dërguar, ose është kërkuar prezenca e kryeministrit për një çështje e cila në fund ka përfunduar është zbërt një farforme është thjeshtuar në një çështje tërësisht teknike, siç janë ato targat e automjeteve nga shefi i diplomacisë evropiane, për të mos u trajtuar pastaj apo për mos të mbështetur me marrëveshjen finale. Optimizmi im ka ardhur nga qëndrimi i kryeministrit edhe nga pozicioni i tyre, që unë mendoj që ka qenë pozicioni më logjik edhe më i arsyeshëm, gjithashtu edhe në cilat do forma që edhe opozita në Kosovë ka fol për këtë çështje, janë gjithë kanë qenë të orientimit apo të trajtimit se duhet të jetë në kontekstin e marrëveshjes finale dhe aty duhet të mbetet fokusi jo në çështje teknike. Sot ndodhi e kundërta nga përfaqësuesi i Bashkimit Evropian që u kërkua një çështje teknike që ka marrë vëmendje. Edhe pse vullneti dëshira e të gjithve është që të ketë fokusi ka ajo, do thot, marrëveshja për normalizim, si që përquhet me njohjen reciprokën e qendrës, kështu me radhë, pra në po, ky ka qenë edhe, po, ky ka qenë edhe propozimi vetë përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, edhe para këtij takimi. Do të thonë është e konfirmuar që para prakisht është diskutuar që Kosova të ofroj shtyrje të zbatimit të këtij vendimi, si që tha dhe sot kryeministri, që deri në marsin e vitit arfshëm të arihen, do më thënë, gjitha të them kornizat e të dakordohet në marveshën finale, në mars të vitit 2023. Kur sot tërhiqet ndërmjetësuesi nga kjo qështje dhe kërkon një anshëm, vetëm shtyrje të këti vendimi, atëre me të vërtet, të të themi se është një proces i cili e para nuk ka tregu se ka ndërmjetësim neutral, ose një farforme një ndërmjetësim të mirëfillt, po edhe e dyta që sot duket se nuk ka pasur fare vullnet për gjithë zgjidhje, për arsye se nga ndërmjetësusi, nga palja kosovare ka pasur. Do të fajë tek ndërmjetësusi, Jozef Borel. Tash në këtë rast unë po duhet të flas për paljen sërbe, për arsye se ajo në fakt nuk diskutohet fare çështja e destruktiviteti. Kosova gjithmonë në për histori ka pasur raportin dhe komunikimin e drejtë për drejtë me ata që kanë hyrë qoftë si ndërmjetësues ose aliat apo edhe ata si garantues të proceseve. Dhe tash në momentin kur ata që planin e vetë kanë propozuar dhe e tham edhe më herët që plani franko-gjerman u quajt plani evropian, u kërkua të quhet plani evropian për arsye se ka mbështetjen e vendeve të Bashkimit Evropian, dhe kur ata vetë një farë forme tërhiqen nga i plan, është tepër shqetësuese.
nuk mund të mbetemi ne në diskutime të afateve, të çështjeve të cilat janë e para teknike, e dyta kanë të bëjnë me lishmërinë në kuadër të shtetit Kosovës, dhe tjetra që sa i përket vetë deklaratës pastaj të zotit Borrell pas takimit. Po, ishte një deklarat e ashpër kundrejt Kosovës, kështu. Po, flet për një proces... E kam këtu, Vučić pranoj propozimin ton, kurti jo, do të informojnë shtetet antare dhe partnerët për sjelljen e palve dhe mungesën e respektit për obligimet legale ndërkombëtare, sidomos nga Kosova. E di që kjo dërgon sinjal shumë negativ politik për Kosovën. Pra, një deklarat që vjen kjo para se me udita dhe detaj që ishte Borrell, si që ta Kurti, që ka kërkuar heqjen e marsit 2023 si afat kohor për... Në fakt, s'ka pasur diskutim fare, si pas kryeministri. Po, s'ka pasur fare diskutim për marrëveshjen finale, ka pasur ekskluzivisht diskutim për targa, për që tem nuk do duhet ishte fare kryeministri në Bruxelles, duhet të ishte zëvendës kryeministri, apo të negociojë në nivel të krye negociatorve, për shkak se ka qenë çështje cila ka derivu nga marrëveshjet e mëhershme. Kryeministri ka qenë në takime të këtij niveli, është takuar me presidentin e Serbisë në situatat kur është diskutuar për arritjen e marrëveshjes finale. Dhe kjo ka qenë edhe pritja e natyrisht edhe përgatitja. Se nuk është se ka ardhur vetveteu ose është nisur kryeministri Kurti kokë në vete për të shkuar në Bruxelles për të diskutuar për këtë temë. Ka ekzistuar tekst, ka ekzistuar material që është dërguar nga ndërmjetësi i Bashkimit Evropian dhe atje në Bruxelles është tërheqë vetëm. Ka ndryshuar qasja e themi kështu Nikoqirve nga ajo që u dakordua paraprakisht para se të nisej pra ekipi i Kosovës në Bruxelles. Tash drejnë është fështirë për mu të spekuloj prej këtu se nuk kam qenë prezente, por prej asaj që farë kam komunikuar dhe ajo që farë kemi dëgjuar, për arsye se është një periudhë shumë shkurt kohore prej kur ka përfundu takimi deri sa ka fillu kjo emision, do me thënë pa detajet e shumë ta që mund të lidhen me takimin e sotëm, më duhet të them që nuk është prit dhe nuk ka qenë skenari që sot të bisedoj vetëm për targat. Po se të shtyhej, zbatimi i fillimit të shqiptimit të dënimeve, por që fokusit jetë dikun tjetër. Fokusit jetë tek afati i arritjes marrëveshjes finale deri në mars të vitit 2023, në këtë rast ndërmjetësuesi dhe partnerët strategjik të Kosovës marrin përsipër të sigurohen që palët të plotësojnë gjitha obligimet që i marrin nga ky dakordim dhe ky afat kohor. Dhe në fund të përfundohet me vetëm një kërkesë për shtyrje të zbatimit të afatit për targa dhe pa u diskutuar fare çështja e afatit për marrëveshjen finale, është me të vërtet brengosëse dhe tjetra që nuk është në frymën e diskutimit dhe përgatitjeve paraprake për takimin e sotëm. Por, apo i bie që tani një tavolinë si kjo që po i shohim detë videot e shpërfaqura sot nga takimet, një tavolinë me Borrell dhe Lajçak, dhe me Kurtin e Vučićin aty, tani nuk është një tavolinë e sigurt për Kosovën, derisa ka ndodhur kjo sot. Pra është një Slovak, një Spanjol, një Serb në anën tjetër që herë është, herë sërsht, në varët është takimi bilateral apo trilateral, sot ka ndodhur tri të bilaterale dhe tri trilaterale, a i bie që kjo tavolinë tani është, nuk është e sigurt për Kosovën, derisa ka ndodhur kjo sot. Ky është procesi vetëm i cili ka marrë mbështetje edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe nga vendet e mëdha të Bashkimit Evropian, siç janë Gjermania, Franca dhe shtete tjera të cilat e kanë mbështetur Kosovën në këtë proces. Po që është e vështirë dhe po që duhet gjendur forcë shtesë, domethënë të tejkalohet mbi këto paragjykime ose perceptime të cilat ose edhe të vërteta, të cilat mund të vinë si rezultat edhe i priardhjes atyre që janë në tavolinë, por që nuk është që procesi do të ngushtohet ose do të mbetet vetëm në tem përfaqësimet shtetërore të përfaqësuesve në këtë rast, edhe politikës jashtë në Bashkimit Evropian, zotit Borrell dhe ndërmjetësuesit për dialogun Kosovë-Serbi, zotit Lajçak. Është pak më komplekse, dhe natyrisht është pak më e gjerë dhe ka shumë dyshimi aktër. Dyshimi ka ekzistuar gjithmonë, kanë shprehur edhe politikanë të ndryshëm hera herës. Në një farë formë hezitimi ndaj besimit të plotë. Nuk ka pas një besim të 100%. E njëjta u ndërlidh edhe me deklaratën e Spanjës tashmë për shtyrje të afatit për liberalizim të vizave për Kosovën, a do të jetë kjo ndërlidhje apo mund të jetë, ne mund të spekulojmë, por çka në fakt duhet të fokusohemi është te rezultatet.
Kosova ka nevojë për marrëveshje finale, është më së domosdoshme. Kemi pasur në këtë frym dhe në këtë frym edhe kryeministri Kurti, domethënë t'jen gjithë të sigurt që ka shkuar në frymën e diskutimit të marrëveshjes finale për normalizim të plot, e cila ka pasur afat, dhe cilën palja kosovare ka qenë gatshme të diskutoj seriozisht dhe ashtu siç është edhe ka qenë përgatitja nga kjo dhe ka ardhur dhe ka buru edhe optimizmi im në ditën e premtë në një debat mu për këtë temë, në cilën duke marr parasysh që afati ishte ditën e diel. Po. Prej të premtes deri të dielin janë 48 orë, prej të premtes deri të hënë janë 72 orë, andaj kam thënë është çështje orëve. Për shkak se më shumë se orë ose 2-3 ditë nuk ka pasur mundësi të shtyrjes. Tashmë veç jemi në një rrethon tjetër, të cilën nuk e kemi dashur as ne, por e cila është imponuar nga çështja dhe nga propozimet që ndërmjetësi ka sjellë në tavolinë. Këtë rast nga tërheqja ndoshta, jo propozimi që ka sjellë, por nga tërheqja e propozimit që vetë kanë sjellë në tavolinë, edhe nga materiali që është nda palve para se të ndodhte takimi i ditës së sotme. Dhe tash i bie që natyrisht të rifokusohemi, gjithashtu edhe të mbahet fokusi edhe brenda Kosovës se në vazhdimsi po kam përshtypjen që po krijohet bindja se Qeveria Republikës Kosovës, në këtë rast kryeministri dhe zëvendës kryeministri, si personat përgjegjës, njëri krye negociator dhe tjetëri përgjegjës... Për dialogën. Në fakt, po. Krye negociator, zëvendës kryeministri, ndërsa kryeministri përfaqësues si qeverisë dhe shtetit Kosovës, nuk po duan të arrin një marrëveshje. Është kundër të asaj, ka pasur përpjekje, ka pasur angazhim maksimal, koordinim dhe komunikim. Nuk është proces i lehtë, është proces tepër i vështirë, është proces i cili ka pasur një deformim të skajshëm prej vitit 2018 në veçanti deri në vitin 2020 kur është negociuar dhe diskutuar për ndarjet e Kosovës dhe ende në një farë mënyrë nuk janë rikuperuar pasojat e veprimeve tepër të dëmshme për shtetin ton, kur është menduar që zgjidhja mund të jetë shumë e lehtë, po ne të tjerët gjithë kemi pa që ajo zgjidhje mund të sjellë pasoja fatale, jo veç për Kosovën, po edhe për Ballkanin. Kanë quajtur edhe shkëmbim territoresh. Po shkëmbim territoreve, megjithatë në mënyrën se si ajo është prezantuar, ka qenë më tepër ndarja apo heqje dorë nga pjesa e veriut. Periudhë kjo e cila çuditërisht nuk e ka pas asnjë diskutim për asociacionin. Nëse e mban mend, asnjëherë presioni ndërkombëtar nuk ka qenë mbi negociatorët e atëhershëm apo qeveritë e atëhershme për të formuar asociacionin. Ka qenë e kundër të asaj, dhe më thënë, ka pasur një qëtësi dhe një harmoni... është para po që të sjellë në basë një realitet të ri juridik. Po kjo në sjellë në një parim... Në kjo në sjellë në një parim të për... asociacionis ka pasur në basë atëherë shumë vëmendje se sa që ka tash. Po, po kjo në sjellë në fakt në një situatë... Në fakt, jo parim, po në një situatë jo parimore tërsisht, në cilën, në gjithë bashkë me bashkësinë ndërkombëtare aso kohë, duhet të fokusohemi që diçka t'i japim Serbisë si kompenzim. Do të thënë se kjo ka qenë se Kosova edhe në gjitha rrethonat edhe në skenaret kur është diskutuar për çfarë merr Kosova nga territori i Republikës Serbisë kanë qenë disa fshatra, bile asnjëra prej qyteteve të Luginës, në fakt as Preshova, jo disa fshatra të Preshevës, ndërsa prej pjesa tjetër janë në këtë rast tri komunat në veri të vendit të katër tanë në gjysmë. Po e paguan kushtimisht degradimin e rolit të Kosovës në këtë proces me ide të tjera për te asaj që tani është në tavolinë dhe në mundësi për të arritur. Nuk kisha thënë Kurti po e paguan, kisha thënë që Kosova po e vuan. Se nuk është kryeministri që është posa shumë e vështirë, por është gjithë Kosova që është duke e vujtë këtë pasojë, se nuk mund të themi se askush gjendet në situatë të mirë brenda Kosovës sot, kur dëgjon dhe shqetësohet për lajme apo për rrethana të cilat nëna ndodhin në Bruksel. Ku Kosova përfundon në një rrëmpal e cila përveç se e dëmtuar, tashmë nuk diskutohet për marrëveshje finale, diskutohet për çështje të targave. Dhe tërhiqet vetë propozimi i Bashkimit Evropian nga ata që kishin bërë propozimin. Ju dini ka qenë zoti Lajçak bashkë me dy emisarët edhe të Francës edhe të Gjermanisë që kanë ardhur dhe kanë ofruar propozimin. Po. Pastaj në ndërkohë janë prit komentet nga palët dhe ka qenë diskutimi për afatin kohor të zbatimit. Çka ka qenë linë se shiqon edhe deklaratat e gjithë tjerëve në linë me të njëjtën. Do thonë të mos fokusohemi vetëm në çështje individuale teknike, po të fokusohemi në zgjidhje finale. A është Kosova, qeveria e Kosovës që mbase po insiston shumë në çështje individuale. Kështu të paktën ju kritikon opozita se ju vetvetiu po e dërgoni procesin ka procesi teknik, duke u marr shumë me targa dhe duke mos e shtyr atë derisa ka një kërkesë edhe amerikane, përveç evropiane që hajde që po e heqim, po e lëmë si mundësi për ta kontestuar, por të paktën është edhe ajo amerikane që është më e besueshmja e mundshme. Ne, në fakt, si palë e Kosovës, kemi të rëgu edhe vazhdojmë të rëgu edhe konstruktivitet edhe komunikim të vazhdueshëm. Ajo që ka është kërku nga vetë ambasadori amerikane, mbanin me natën e 31 korikut, ka qenë shtyrja e vendimit, dhe ajo ka ndodhë.
për mos për të evitu rrethonat në të cilat ka përshkallëzim të situatës në teren, apo nuk ka pas informim të mjaftueshëm, dhe është kërku që të shtyhet, dhe është shtyer. Dhe ka qenë kryeministri, presidentja të angazhuar që të tregojnë arsyet, por gjithashtu edhe të angazhohen, që në afatin e radhës të kemi pregaditje dhe natyrisht që qytetarët e Republikës Kosovës, që jetojnë në komunat e veriut, të kenë mundësinë e ndryshimit gjithsesi të procesit sa më të lehtë të ndrimit të tabelave ilegale në ato zyrtare që janë për të gjithë qytetarët e Republikës pa dallim etnie. Përderisa ka ndodhur pastaj sulme në ata qytetarë që kanë qenë në përputhshmëri me ligjin e aplikueshëm në Kosovë. Dhe çka ndodh nga zoti Petković në anën serbe, negociatori serb, në një farë forme aplaudohen ata të cilët kishin shkaktu dame sërbëve të veriut që kanë ndryshu ose kanë marë tabelat legjitime të Republikës e Kosovës. Dhe që kanë ndodhë asnjë prej incidenteve atje nuk zbulohet ose nuk ofrohet mbrojtje për sërbet atje. Tje nga ata polic ose nga i komandanti policis që pastaj hoqi dorë nga detyra vetë si rezultat i si pas tyre iritimit me situatën cilën gjinden sërbët e Kosovës. Po sërbët Kosovës, sërbët e Kosovës nën urdrat të Vučićit ju kanë vështirësu jetën. Asnjë shqiptar në veri nuk, ose në jug, prej jugut në veri nuk ka shku misulmuni sërbë. As me dëmtu pronën, as me ofru ose me shkel të drejta të tyre, kanë qenë vetë ata që i kanë bajtë dhe po vazhdojnë t'i mbajnë në panike dhe në kërcnim. Në debatin i cili u organizua ditë më parë, mua mu tha nga përfaqësuesi i OJC aktiv që mos të japi përshtypjen se atje në veri ka vetëm banda. Unë pajtohem që aty ka qytetar që janë që dëshirojnë të jetojnë të qetë, që dëshirojnë të jetojnë në një vend normal, ashtu siç po deklarojnë edhe ata vetë kur po kanë guximin të deklarohen para kamerave, se besa as të drejtën e fjalës së lirë nuk po e kanë. E di, nga bashkëqytetarët e vet kanë probleme për prononcimet të qytetarëve serb atje. Po, në vazhdimsi të flasin para kamerës. Po, duhet të pranojmë që për një kohë tepër të gjatë janë lejuar ata të cilët kanë thënë se janë bërë tashmë pjesë e institucioneve të Kosovës, që prapë të bashkërendojnë aktivitetet qoftë me struktura legale ose ilegale atje. Po, dhe ka pasur një mori aktivitetet gjatë tyre dy viteve, më pak se dy vite, po, nga Ministria Punëve të Mbrendshme, në mbylljen e rrugëve ilegale, në zënjën e grupeve që kanë qenë multietnike, të kontrabandës, të krimit, e kështu me radhë. Gjithmonë ka pasur një farë forme reagime nga Serbia se po i sulmoni qytetarët serbë, jo, nuk po i sulmon askush. Njëjtën kohë kur janë sulmu ose kur janë zën këto grupe, janë zën ose ka pasur aksione në Pej, në Ferizaj, në Prishtinë, edhe pastaj në disa komuna në veri. Kosova është një dhe si tilla janë trajtu, por fatkeqësisht te për gjatë kanë qenë dhe vazhdojnë të mbetën të lidhura drejt për drejt me Vučićin, mbrojtjen e interesave të tij, prandaj nuk mundem të mbyllim sytë ose të sillemi sikur do të jetë një shkop magjik që rregullon situatën apo se edhe fokusi i kryeministrit sot në idenë e vizitës atje ka qenë bartja e energjisë, ka marrëveshja finale, atëherë pse nuk po dëgjohet këshilla që pikrisht adresohet se e tillë të shtyhet ky vendim, të cilin e përkrojnë gjithë, e përkrojë edhe unë në atë kuptimin e shtrimit të ligjshmërisë, mirëpo ideja këshilla edhe amerikane është që të shtyhet për të japur hapësirë pikrisht kësaj që dhe ju insistoni se Kurti sot ka shku me atë energji sot në Bruksel, që të kthehet vëmendje ka marrëveshja finale e normalizimit, kushtimisht. Pse s'po bëhet, pse s'po i besohet këtij skenari, apo ka dyshime se mund kjo shtyrje e shtyn edhe afatin kohor edhe më shumë se sa që madje janë prishmërit. Po, pse sot nuk u diskutu për afatin kohor, për marrëveshjen finale? Do më thonë, kryeministri ka qenë i gatshëm të bisedoj dhe gjithsisht të dakordohet, të pranoj shtyrjen e zbatimit të denimeve në diskutimin për në periudhë kohore në cila do ofronte mundësinë për diskutimin e marrëveshjes finale. Kjo ka qenë qasja. Kjo marrëveshje, ky propozim nuk u refuzua nga kryeministri Kurti. Ky propozim u tërhoq nga ndërmjetësuesi, gjithsisht në këtë rast nga përfaqësuesi i lartë i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, zoti Josep Borrell. A i bje se pra është diskredituar Borrell për të marrë me këtë proces, nëse pasi me gjasë do të ketë reagim dhe nga i pas saj deklaratit të Kurtit, pasi është gjë e madhe që të ketë ndodhur në takim. Në fakt aty kanë qenë edhe ndërmjetësi që është
zyrtarisht përgjegjës për procesin, edhe shefi politikës jashtme të Bashkimit Evropian, zoti Borrell. Zoti Borrell është shefi politikës jashtme, ai mund të diskreditohet në një farë forme nëse për një çështje, por ai vazhdon të mbetet ose do duhet të prezantonte politikat e politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Përderisa, pra sa mund të ketë politikë të unifikuar të jashtme të shteteve të BE-s, kemi parë që kanë çështje të ndryshme në raport me unifikimin në politikat të shteteve, do më thanë individualisht të raport dhe politikin e përbashkët, ndërsa është zoti Lajçak, ai cili është ndërmjetësi me mandat për këtë proces në dialogun Kosovë-Sërbi. Dhe në situatën aktuale, unë besoj që ne duhet presim edhe kryeministrin, që kur të kthehet sonte ose nesër, që të ketë, do më thanë, të japë gjitha informacionet, natyrisht, edhe gjithashtu edhe nga ana e Bashkimit Evropian të jenë më të qartë, dhe jo si duke si e pa me dhe sonte në stihin e emocioneve të ngarkohet pala kosovare, për diçka të cilën ata vetë kishin pregaditur dhe pala kosovare shkoj po ashtu e pregaditur. Do të ju thua nëse ka pas gatishmëri nga Kurti që të tërhiqë, të themi në base në një term, nga zbatimi i vendimit për targat me përcaktimin e një afati kohor për marrëveshjen finale. Pra kjo ka qenë ideja e Kosovës atje sot që okay, ne s'po i dënojmë serbët, po e zhvendosim pra këtë çështje siç po kërkohet, por të vendoset një afat kohor për marrëveshjen finale. Kjo ka qenë strategjia apo edhe dakordimi, pasi ta zbërthejmë më në detaje këtë. Kjo ishte edhe vetë konfirmimi nga kryeministri Kurti pas takimit, që Bashkimi Evropian u tërhoq nga plani vet. Përderisa Kosova e ka treguar gatishmërinë që të shtyejë afatin e zbatimit të vendimit për targat në diskutim në afatin për marrëveshjen finale, dhe kjo ishte tepër e qartë. Domethënë tash kjo pjesa tjetër e detajeve tjera, për shkak se ka qenë një takim shumë orësh. Po, tër ditën. Mbetet mirët në momentin kur të jetë kryeministri në Kosovë, por aktualisht ajo çfarë ka ndodhur atje është që me ndërmjetësin gjithësisht Bashkimi Evropian, të dy përfaqësuesit që ishin, ka qenë edhe zoti Borrell edhe zoti Lajçak, nuk kanë vazhduar të mbajnë afatin për marrëveshjen finale. Kanë kërkuar vetëm shtyrjen e afatit të targave pa një afat tjetër të marrëveshjes finale. Dhe natyrisht se kjo ka qenë... A u pajtuan paraprakisht që ky afat të jetë në marrëveshje? Po, ka qenë pajtushmëri, dakordim para prak. Do të bëja i kam rru fjallë në Bruxelles, kushtimisht. Sot është ndru qëndrimi Bashkimit Evropian, sot është ndru qasja, sot është tërhek vendimi, gjithësisht propozimi për afatin për zbatimin e marveshës finale. Si do veprohet tutje, pasi u shty 24 orë edhe për këtë pati komente, por natyrisht ju dha hapsirë takimit, takimi përfundoi, Kurti, si që tha dhe në prononcim po niset për aeroport, është rrugës për Kosovë, si do veprohet tutje, deri sa do duhet, nga ora 12 natës, të filloj eventualisht edhe gjobitja. Tash besoj kjo është pyetje për ministrin e brendshëm, po, zotin Sveçja. Po, në... si shumicë po, në rrethonat si aktuale nuk e di se ka ndonjë vendim tjetër të ndryshuar, a do të ketë mbetet të shihet, në kontekstin e diskutimit të orëve janë edhe disa orë deri në ora 24, apo në hyrje të datës së re, apo ditës së re, dhe tash mbetet të shihet se cili do t'jetë vendimi i radhës i qeverisë Republikës Kosovës. Mund të ketë një takim tjetër urgjent? Atë nuk e di. Ky takim urgjent i nivelit të lartë nuk solli atë çfarë ishin pritjet, edhe çfarë do duhej të shërbente një takim i tillë i nivelit të lartë. Një takim i tillë niveli të lartë nuk do duhet të mirej vetëm me çështjet të targave, do duhet të mirej me atë se çfarë shërben takimi i nivelit të lartë, dhe ajo është për finalizim apo për një marrëveshje apo afate të marrëveshjes finale dhe hapa të cilët do të ndërmjetë deri atje. Kosova mbase edhe teren në këtë proces nga mos dëgjueshmëria, siç ju kritikojnë një pjesë e opinionit se mbase këtë temë nuk është dashur të ngritet deri në këtë nivel. Apo ndodhë në base heqja dhe afatit kohor si ta quajmë dënim për Kosovën? Kosova nuk ka humbur teren, Kosova ka ruajtur teritor. Se për para që ka kemi pasur në tavolin, kemi pasur shkëmbim teritoreve, humbje të teritorit, apo kemi pasur koncesionit të ndryshme, të cilat gjithmonë do e vinin Kosovën në një situatë që duhet të paguante ose të jepte diçka shtesë për Serbinë, thua se ne kishim shkaktu luftën dhe thua se ne kishim shkaktu dënimet. Fatkeqësisht, kjo ka ndodhë me një devijim
përmbajtësor të procesit ndër vite, në veç antik të 5 vitet e fundit, në fakt, para kësaj qeverie me atë se si janë sjell dhe si e kanë paramendu procesin, deri në kalkulime tepër të rrezikshme, dhe tashmë po vrehet që ripozicionimi i shtetit të Kosovës dhe kthimi i pozicionit në atë që diskutojmë si vend sovran, me Serbinë këtë ras, dhe në këtë tavolinë jemi dy palë të cilat përfaqësojnë shtete dhe jo një palë e cila është e gatshme të jap koncesione për Serbinë, thua se këtë duhet t'i kërkojmë në falje Serbisë, po që është e domosdoshëm dhe shumë i rëndësishëm bashkërendimi, koordinimi dhe komunikimi me aliatët strategjik gjatë gjithë historisë. Si është komunikimi, koordinimi me Amerikanët, pa, para se me ndodhë kjo dhe pas kësaj ndodhije që ishte sot në Bruxelles. Për këtë ju kritizojnë shumë, por në base për të na thënë ju këtu se në çfarë niveli konsideroni se është. Në fakt, drejnë prej krejt asaj çfarë unë kam pa gjithë e dinë që edhe kryeministri Kurti, po edhe gjithë zyrtarët, qofshim edhe ne në kuvent, edhe në qeveri, kanë takime të rregullta, edhe me diplomatët evropian, edhe me ambasadën amerikane. Edhe ata, do të thonë, mund ta konfirmojnë këtë. Nuk është kjo një çështje e cila duhet rikonfirmim. Tashmë në pozicionimin ton si qeveri ose si pozit, janë tregu rrethonat, qetësisht është diskutuar. Nuk kemi pajtu ndështa për çështjet e caktuara, asun në vitin 2011, kur kam vendos masat e reciprocitetit, nuk kam pasur mbështetjen e ambasadës amerikane, ka pasur një hezitim të madhë dhe një kritik në atë kohë për situatën që mund të ndodhte në teren, me gjithat, vetëm një pozicionimi tillë, soli që pastaj Serbia ti pranon të vullat e doganës Kosovës, në ato rrethana, edhe në këto rrethana tashmë është vështirësu ende më shumë se sa në ndërkohë thashë, kemi pasur një proces tepër shumë të dëmtuar, në cilin ata që ishin në krye të negociatave ishin afruar së bashku në një interes ose në një qëllim që ishte pak i çuditshëm, me aso kohë presidenti Vučić, me aso kohë presidenti Thaçi, e mbanin mend deklaratën e famshme "We are not problematic guys". Tashmë është tepër e vështirë dhe po shihet se vetëm nëse ke asi raport ose vetëm nësi qasje karshi Serbisë mund të dukesh i mirë, atër është gabim. Për arsye se nuk kemi ne ata që kemi ngecë në demokraci, Kosova, pa përjashtim, po them gjithë, edhe qytetarët e Republikës tonë, edhe demokracia vendit ka tregu progres, prej funksionimit institucioneve të rendi dhe ligjit, tek fryma dhe drejta e fjales, tek liria e medjave, këto janë, do më thënë, vlerësime që ka ndodhë nga organizata ndërkombëtare kredibile. Serbia është po e njëjta, Vučić është i njëjti i kohës së Miloševićit, një shtet me politika gjenocidiale ndaj gjithëve. Mbile dje kam bërë një krahasim, dolën fotografit e Vukovarit, si qyteti i parë kroat që është sulmu nga ushtria Jugoslave aso kohë, dhe sërbet e Kroacisë që janë rreshtu me ushtrinë Jugoslave kundër kroatëve dhe masakrës së njohur si masakra e Vukovarit ose Ovçarit në 20 nëntor 1991 dhe pamjet e dëmtimeve, e pamjet e shkatrimit atje, duken shumë identike dhe shumë të ngjashme pamjet e Gjakovës vitit 99 të qashisë së vjetër. Dhe është po i njëjti shtet, janë po të njëjtit njerëz, janë po të njëjtit e njëjta fryme politikës. Tashmë ende më keq ku karshi edhe vlerave të Bashkimit Evropian. Këta janë rreshtu me Rusinë në raport me sulmet dhe krimet që po i shohin para gjithë botës që po ndodhin në Ukrainë. Tash është me vërtet një pikpyetje e madhe në raport me a është diskriminuese te i masa ose çka është që ne shqiptarët e Kosovës ose kosovarët bëjmë ose kemi bërë që të duhet të kthejmë ose të marrim vlerësimin e duhur me gjitha proceset të bëra si duhet, jo vetëm si shtet dhe qeveri, po edhe si qytetarë të Republikës, edhe si njerës që kanë qenë dhe mbetën të përkushtuara vlerave evropiane, properendimore, pro-amerikane, gjithat të tjera. Amerika i di, por në base... I din, por sjelljet edhe qasjen ndaj vetë procesit, qofta e të liberalizimi, të integrimi. Nëse, unë e këtu e më pak kritik, pasi edhe përvojmë, jo vetëm kjo qeveri, por vazhdimisht tja hedhim fajn tjetërkujt, por në base kemi dhe
foje tona në deri sot, kështu që nga pas lufta e deri sot, me të mirat dhe të metat, por kishim planifikuar dhe buxhetin dhe çështje tjera, por natyrisht aktualiteti i ditës dominoi me Brukselin, tek buxheti i shkurt po thirrheni shumë në 3.2 miliard, një buxhet i madh. Nga opozita pi thonë se çdo vit është buxheti më i madh siç ka qenë vitin e kaluar, por derisa thirrheni në numra, a keni më shpenzu parat, pasi parat edhe po ju mbesin. Domthonjë një statistike publikuar javën e kaluar tregon shifra katastrofale të ministrive që nuk kanë shpenzu parat e alokuara për projekte kapitale. Do thotë thirrja për shumë para dhe mos investimi i tyre në përmirësimin e mirëqenjes së qytetarëve është një telashe që ju ka përshkru si vjet. Deri vonë keni qenë me 9% të shpenzimit të buxhetit. Çka e dallon 2023-shin? Pasi mirëqenja e qytetarëve nuk rritet nëse parat mbesin në ark. Ato duhet me dalë teren. Megjithatë është një vlerësim pak sa më ndryshe. Janë dy elemente ose dy faktorë. I pari në raport me shpenzimet, apo mos shpenzimin, siç po e deklarojnë, nuk është se ka një dallim shumë të madh me vitet paraprake. Domethënë flasim me vitin. Ju keni ardhur me ne. Po me vitin aktual kemi për tempo më të mirë. Po në vitin aktual me vit më të mirë. Po. Falë. Po patjetër. Me vitin paraprak kemi një dallim prej 56 milion euro në shpenzim këtë vit. Megjithatë ka ekzistuar ose është karakterizuar edhe me një kërkesë tjetër, shpenzimet kapitale, që në kontratat që kanë qenë në shpenzimet kapitale është prej periudhës së verës është kërku kompenzimi i normës së inflacionit apo marrja parasysh e rritjes së çmimit në kontrata, gjithsesi ndryshimi i vlerës së kontratës apo rritja e përqindjes në secilën kontratë të cilat janë shkruar. Kjo ka rezultuar me ndërmarrjen e një nisme ligjore nga Ministria e Financave, e cila quhet Ligji për mbështetje të punëve publike, që është miratu, e cila ofron mundësive të cilat kanë kontrata aktive, jo ato që i kanë ndërprerse. Ka kompani të cilat kanë bërë llogaritë dhe kanë thënë që në cilën do rrethani nuk mund të arrijnë të plotësojnë. Po, 2022. Jo, kjo është kjo do të bartet, domethënë do të ketë mundësi të bartjes për shkak se ka, jo, ka kontrata të cilat kanë vlefshmëri 2 vjeçore. Do të thënë, nuk është e tërë sasia e kontratës ose vlera shuma që mund të shpenzohet brenda një viti, po bartet edhe vitin tjetër që ka mundësi një gjë e tillë të ndodhë. E para, e dyta që ka të bëjë me mënyrën se si janë disbursuar mjetet, ka pasur një bashkërendim më të mirë edhe me nivelin komunal në raport me bartjen e shpenzimeve dhe rritjen e shpenzimeve kapitale dhe natyrisht ka pasur si të themi rregullim apo korrigjim të kontratave në veçanti ato tepër të mëdha që kanë qenë tek Ministria e Infrastrukturës se nuk ka pas elaborate të shpërnsimeve. Ka pasur tender të dhënë për rrugë në gjatësi themi magistralia Prishtin-Mitrovic, magistralia Prishtin-Podujev, rruga Dolc-Gjakov, po që nuk ka pas elaborate të shpërnsimit. Dhe në momentin kur ti e nënshkrua një kontrat, themi të vlerës 40 milion ose 100 milion euro, ndërsa fillon ekzekutimin dhe bllokohesh në teren për shkak se nuk është kry elaborati shpronësimit, apo fillojnë kontestet të cilat mund të shkojnë edhe deri te kontestet në gjyq, në mes të pronarve dhe shtetit në këtë rast, atëherë natyrisht se ka me pas ngjecje. Ka pasur, nuk ka pasur elaborat shpronësimit komplet të autostradës Prishtin-Podujev, një autostradë tashmë famkeqe, e cila është diskutu... Edhe ju si shumit keni dhënë premtim gjatë zgjedhjeve lokale që keni me kry për vit, brana vitit, po, ato janë të vitit, dhe po, del të jetë një premtim jo imbajtur. Jo, drin, për arsye se zgjedhjet lokale, po vetëm pak, zgjedhjet lokale janë mbajtur në nëntor të vitit 2021, ne jemi nëntor të vitit 2022. Po, gjatë kësaj periudhe kohore, jemi balafaqu me kërkesat për rritje të vlerës së kontratave. Publik, po, në regull, po pajtohem, por realiteti, me qështjen e kompenzimit të normes rritjes, gjithsesi të vlerës së inflacionit që është kry dhe elaboratet e shpronësimeve që po ashtu janë plëcu. Dhe parashit, ne kemi premtim zyrtarisht të konfirmuar, gjithsesi jo premtim, por një farforme marje të përgjithsisë nga Ministria e Infrastrukturës, që nëse kompanit që i kanë këto kontrata për këto rrugë, kanë kapacitetet të përfundojnë punët, këta mund të përfundojnë edhe gjatë vitit 2023 se do të paguhen.
Do me thënë, ka pasur situata në të cilat kanë thënë që pse janë alokuar ose pse janë programuar këto që të kryen në dy vite të ardhme. Një ardhje tjetër kështu veç për buxhetin, pasi po shkojmë drejt fundit dhe dhjetori do të ketë vëmendje prapë. Kur do të kalej dhe leximin të dytë, pasi ka qenë vetë leximi i parë, a do të ketë rritje pagash? Po do të ketë rritje, në fakt do të ketë miratim të ligjit të pagave që do të rregullohet. Unë besoj që këtë javë ose javën ardhme miratohet në qeveri ligji i pagave, ndërsa pastaj vjen kuvendit. Në buxhetin e vitit 2023 është e parapar kontingjenca shtesë tek pagat mbi 76 milion euro në raport krahasuar me vitin 2022, që do më thënë e të regonë se në momentin kur miratohet në dy leximë dhe është i gatshëm për të hynë fuqi, janë mjetet në buxhet për të zbatu ligjin e pagave. Do të kalojë në dy leximë gjatë këtij viti? Unë shpresoj që nuk do të ketë deformim të ligjit. E dim situatën siç ka ndodhur në vitin 2018 që ka pasur për të hynë zbatim një vit pas, që ligji në fakt është deformu edhe është bëj pas zbatueshëm në seancë, në leximë të dytë, kur ka pasur amandamente të natyrave të lloj-llojshme nga atëherë përfaqësues të pozitës, nga qeveria fan. Po, na besojmë që po, ka pasur një fokus dhe seriozitet tepër të lartë, edhe analiza dhe diskutime të... Po hezitoni në kohë? Jo, nuk po hezitoj në kohë, për arsysë është i paraparë që në momentin kur ligji... Kur do t'i marrin shërbys civil, do të sektori publik, pagat me rritje? Pas miratimit në leximin të dytë dhe, do me thënë, pas shpallis në gazetë zyrtare, nëse nuk ka ndonjë kontest ligjor i cili mund të përcjell miratimin e ligjit, pas një muaji parashihet fillimi i zbatimit të ligjit të pagave. Dhe do të jetë shkurti mbase? Si pas gjitha gjasave, nëse shkon gjithë gjë si pas planit, mund të jetë edhe shkurti. Dhe shkurti mund të jetë muaji... Do të thënë, mjetet në bugjet janë... Do t'i marrën po, sektori ligji... publik pagat me rritje. Okay. Nuk mundemi me thënë, së më me në shkru, për arsye se ka, potencialisht ka hapsir kohore dhe mundësi për me u realizu në një periud optimale. Zonja Kusari Lila, faleminderit shumë për kohën që ndatë sa më shumë fokus tek Bruxelli na metën dhe temat të tjera për herës tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Dërruar shikues, ishte ky direkti i kësaj dite. Faleminderit shumë për vëmendjen. Nga Undrini, natën. Pëlqejeni faqen tonë zyrtare në Facebook. Hey, paguajnë me QR code. Po dush me shku, e s'duash me skenu. Kompleksi Model Slovenia Invest, i ndërtuar në pjesën më të bukur të Prishtinës, secila banesë është ndërtuar me precizitet e punuar me kujdes nga ekspertët e fushave përkatëse. Secila banesë ka ndryshim natyral, parkingje të mjaftueshme, rrymë dhe ujë 24 orë. Ju mund të merrni banesë përmes Raiffeisen Leasing, me mundësi pagese deri në 20 vite pa hipotekë. Standardet evropiane janë pasqyra jonë. Ratia juaj ndër vite është kthyer në traditë për ne. Model Slovenia Invest, Kalavri. Në horizontin e vendit lashtë, përballë kalasë në Vëbërdës, është projektuar ëndra juaj, kompleksi Qendresa Resort, pjesë e Bauhaus.
Astral Consultant.